Në Kosovë, vetëm në 4 muaj të parë të këtij viti janë regjistruar 21 raste të sulmeve seksuale dhe 20 raste të ngacmimeve seksuale. Ndërsa në vitin 2020, sipas të dhënave zyrtare të policisë, ishin regjistruar 56 raste të sulmeve seksuale dhe 48 raste të ngacmimeve seksuale. Adelina Berisha nga rrjeti i grupeve të grave të Kosovës i tha Zërit të Amerikës se këto të dhëna nuk pasqyrojnë gjendjen reale, me që gratë dhe vajzat që kryesisht janë prej ngacmimeve të tilla, hezitojnë t'i raportojnë ato. Fatkeqësisht, prej hulumtimeve dhe të rrjetit, po edhe prej organizatave tjera si OSBE-a, diku rreth vetëm 2% e ngacmimeve seksuale janë raportuar. Do të thotë, kur janë pyetur qytetarët sa kanë përjetu dhe sa janë raportu, atëherë del, për shembull, nëse i marim gratë dhe vajzat, nëse ato kanë përjetu 60% e grave dhe vajzat kanë raportu, ndërsa vetëm 2% janë të raportuara në institucionet. Me kodin penal të Republikës së Kosovës, i cili hyri në fuqi në prill të vitit 2019, ngacmimi seksual llogaritet vepër penale e dënueshme me gjob ose burgim deri në 5 vjet. Sipas këtij kodi, ngacmimi seksual nënkupton cilën do formë të sjelljes së padëshiruar verbale, jo verbale ose fizike të natyrës seksuale me qëllim të cënimit të dinjitetit apo që cënon dinjitetin e personit dhe krijon një mjedis i cili është objektivisht friksues, armiqësor, degradues ose poshtrues. Por zonja Berisha thot se ka një kultur mos ndëshkueshmërie të kësaj vepre. Pri hulumtimeve që a kemi bo në të kaluarën, në kemi vrejtë se për shembull në rastet kur ka ndodhur në për shkolla, në stilin dhënës nuk është se janë ndëshku, ka ndodhur dënimi me qenë me u zhvendos prej një shkolle me punu në një shkollë tjetër. Edhe gjitha kjo është një farformë tregon se si shoqëri po e tolerojmë ngacmimin, prandaj edhe është kaq i shpeshtë. Pastaj kjo po çon edhe tek vepra më të rënda që e prekin integritetin seksual, siç i kemi pas rastet e fundit, sulme seksuale, dhunime seksuale e tjera. Psikologu Dorian Krasniqi thot se ka disa faktor që e nxisin këtë dukuri dhe ndërta ekspozimi i fëmijëve dhe të rinjve ndaj teknologjisë. Tash me teknologjinë, me avancimin e teknologjisë, çasja ndaj këtyre imazheve është bërë shumë e lehtë dhe një mos kontroll nga rrethi shoqëror i fëmijëve se çka ata ndaj shkafit ata po ekspozohen, mund me sjell deri te një modelim i tyre në ato se çka ata realisht shohin dhe kjo sjellje të transferohet në realitet. Ai thot se pasojat e ngacmimeve dhe sulmeve seksuale janë të rënda dhe se kërkohet angazhimi rrethit familjar, shoqëror, por edhe institucional për t'i trajtuar ato. Dëmet më të mëdha mund të jenë në shëndetin mendor të tij, për shembull këto mund të kenë pasoja që personit të ketë të përjetojë stres posttraumatik më vonë, po ashtu të ketë ankth, të ketë mbyllje. Po ashtu disa tjera elementet që mund të kenë është të ulet vetbesimi, të ndalë kontaktin me të tjerët dhe kështu më radhë. Ditëve të fundit në mediat lokale në Kosovë u raportua për disa raste të sulmeve seksuale, njëra ndërtohet dhe ndaj një të miture në oborin e një shkolle fillore në kryeqytet. Këto zhvillime nxitën reagime të shumta dhe protesta të nxënësve në Prishtinë. Zonja Berisha dhe zoti Krasniqi thonë se me një përgatitje të mirë, edukata seksuale duhet të futet si lëndë mësimore në shkollat e Kosovës. Ndërkaq krahas kësaj, sipas tyre, prindrit duhet të punojnë më shumë në ndërgjegjësimin e fëmijëve që nga mosha e hershme mbi ngacmimet seksuale dhe pasojat e tyre. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.